e thashë, ke mujtë më e? Valla e se. Po, po. Allah. Haj, mashallah, haj. Në marë? O, po, pas. Po, lodhë Jo, jo. Po, shkon punë. Po, mirë, bre, mirë. Po, sa pesh më marë në Po, mirë, mirë, bërë. Ani mos jetë vetë. Se s'dua të të Po, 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 krejt. Pes, pes, apo s'të bu. Pjesat e mire, dorat e mira, të gjithë. Sa, sa kohë i kalon këtë bahçe për çdo ditë? Kaloj ka pak, ka ka. Një orë, dy orë që shtu ka pak. Edhe kënaqesh të punu. No, sa ka gjithë dy po, e që shtu. Në bujqësi Në bujqësi vetë shumë. Shumë mirë. e kemi kuara. Kimi kurë, kur kimi kurë. Kemi pak për kurë, që kimi kurë. Çka ta merr mendja, ka sa më marrë në bujqësi? Po jaj që do me punu, ko sa për. Çka punon këtu? Makina. Ko makinë. Traktor. S'po punon vetëm. Po ju unë me traktor s'po di me punu, dhe ata djemë që ka pas, kalu. Sa ti më thonë ta trita pe ikin, trita pe Vallahi, ikin bujqësisë apo po punojnë sikur ju të vjetrit? vallahi, ka pikin ma. Në po Ikin punu toka. ma le, a pikin. Ka gjatë më se fa, ha? O, jo, këta ish me kom me traktor, bën diçka. Për me kraja. Po Isa po të ndihmon. Po, po, bre që dhe, mirë, mirë. Lushi, Vaj qështu, diçka. E Azizi, punon ti nëjse në shpitona, jo? po vallai ka pak qështu. Çka punon? Shka ma, punë shtëpi qështu. Ndihmon babën po gjatë. Me nam, nam, ka pak. Pëlqen ti jeta në fshatit, puna Po, në fshat, bujqësi. ka pak qështu. Qysh e mendon perspektivën tënde tash? Po e mendojmë, ku me di që që jetë në nama. Punu dikun me u shkollu apo me punu në fshat? Jo me, me u shkollu. Ju përkushtu tokës më shumë, ha? Ja, shkollës. Shkollës. Po zdrit në vjet. Edhe një vjetë po. Në vjet po. Po ju pas fajet. Valla s'di, pak pesë pak vete. Në i vajzë, ha? Po gjashtë ka pak po gjatë. Dashuru, sigur. Jo, po se e gome.